Në rrugën Tetov Pirok në afërsi të fshatit Palqisht, e tipit Fiat Punto me targa të Tetovës e drejtuar nga në o 36 vjeq nga Palqishti, ka goditur këmsorin 56 vjeqar që rë, po ashtu nga ky fshat. Në këta aksident, këmsori ka marrë lëndime trupore dhe është dërguar në spitalin klinik të Tetovës, ku pas marrë së ndihme së parë është lëshuar për mjekim shtëpjakë po ashtu të mërkurën mbrëma në kryzimin e bulevartit i Linden dhe rrugës tetov bërvenic. Dë personi lënduar gjithë një aksidentit të trafikut në mes veturave, Nissan me targat të tovës e dretuar nga 37 vjeqari në Anga Kopanica dhe veturës Golf 4 me targat të tovës e dretuar nga pëqë nga fshati odër. Në këtë aksident, vozitë i golfit dhe bashkullëtari 22 vjeqar LZ ka marrë lëndime trupore dhe me vetur tjetër është dërguar në spitalin klinik të detovës. Pas marrë ndihmës së parë, bashkudetari është lëshuar për shërim shtëpjak, kurse vozici është mbajtur. Pjestar të policisë së detovës të mërkurën brëma rethorës një me urdër të gjykatës së detovës, kanë arestuar 25 vjeqarin rëmën nga detova, i cili është i dënuar me tre vjetë burg për prodhim të palitëshëm dhe lëshim në trek të lëndve narkotike, pas arestimit a është dorzuar në burgun e idrizovës për vuajtje të dënimit.